Gara e radhës është gjeje fjallën. Te dy garusi, te dy garuësve ju paraqitet një shkronjë dhe ju duhet ta gjeni për katër kategori nga një fjallë. Të gjithë mund të luani, të ndihmoni, por njëri është ai cili shkron edhe si ta përfundoni duhet ta shtypni gongun. Qofë se gaboni diçka, fiton ekipi kundërshtar. Jeni gati për luaj? Po. Dy ekipet janë gati. Ta shohim edhe këtë lojë. Unë rritëm se fund do të ketë fitues. Gjithsej ti kemi 3 raunde. Loja do fillon. Kon nga 5. Për 5. 4. Unë jam 3 vetë. 2. 1. Loja starton. Shkronja e parë është R. R T K. Shkronja e parë është R. Shohim se kush do të çejë më shumë fjalë me shkronjën R. Për ekipin e kuq po shkruan Ariani Le Gold. Dërko për ekipin e kaltër Adelina. Tani Gramozi ka prekur Albatriti. Shumë të shpejt ekipi i kuq. Ta shohim se a janë gjithë sakta. Lexoni. Rusia sot qytet. Vesh për mirë se rap ashtu. Okej. Bravo, bravo. Rap qyteti Roma Sport. Rugby. Robert De Niro. Robert De Niro, të gjitha të sakta, raundi i parë për ekipin e kuq. Shumë të shkrimë, më shumë. O, shumë, shumë. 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 A, që këri bojë? I kemi edhe dy raunde. A? Këpëshia. E së fënit. Ekipi i kuq vazhdojmë. Shumë, se rusia. Ti të koncentrojë. Me këshia? Ekipin e kate. Jeni gati edhe për sinën e rovës. Hajde. Po, po, si. 5 pikët e para për ekipin e kuq. Shkojmë tani me raundin e dytë. Po, unë i kati, përcentroni. Raundi ka nga 5 pikë. Përcentrim ekipi kaltërt. Hajde këto 5 pikë të fitohë. Hajde. Shkojmë cila është shkronja e dytë. Shkronja e rovës është B. Shkronja B, shkronja e rovës, kur të gjithë më i shpejt, pra... DJ, film, sport, qytet dhe muzikë. Kush është më i shpejt për ta përfunduar dhe për ta prekur gongun? Është ekipi i kuq apo i kaltër? Ekipi i kuq edhe njerë. Shkojnë me lista e emrave. Për ta shtypur gongun. Cila është lista e emrave, Nis? Kush të kanë shtypur para? Ma, ma e kanë shtypur. Film është Ben Affleck. Ben Affleck, basket është... Berni. Berni dhe Bob Marley. Bob Marley. Perfekt. Të gjitha të sakta. Bob Marley ka bërë. A ishte ma ishme të sonë në atë partë të bërë. 75-0 të rritani. Bob Marley ka bërë. Gramosi e ka një ankes. Bob Marley vëllet nuk eksiston ka vdekë. Ka një rrën. Veprat nuk vitin kërë. Dërsa ekipi kaltër ti ka gjetur vetën dy, apo? Jo, kredi kina gjetë. Kredi pasan gjetë. Qa keni gjetë, mërë e? Firme kina bure ma demin. Qa keni gjetë? Firme kina bure ma demin, sport Barcelona, qytet e kina Bosnia, muzike kina... Sport Barcelona. Bosna nuk është qytet. Bosna nuk është qytet. Ja, ta është dhe kësu e me qëtë. Shkojmë edhe me raundin e tretë. Edhe një raund e kemi. 10 pik për ekipin e kush nga kjo lojë. Të shojmë se cila është shkronja e tretë dhe do të mund ekipi kaltër të vitoj së paku 5 pikët e parë. A shkojmë? Shkojmë e njës cila është shkronja e tretë. Ekipet gati. Hajde. Është P. Shkronja P. Prishtinë. Shkronja për, shkronja radhës, qohëm kush do t'jetani më i shpejt, kush do t'ekrej pikët e para, mos vedhni nga kundërshtari, ju lutem. Dali, film, sport. Film, mëra. A do t'arrin ekipet të qëllojnë, a do t'arrin ekipi kaltër të vitoj pikët e para, 75-0 është, jo. Do më zhruket kështu, qohëm përgjigjet nga ekipi kuq. Film, është Paul Walker. Sport, Pelle, qytet, Paris, muzikë është Poni. Poni, i Shqipnis që është. Poni, muzikë. A e Shqipnis që është. Poni, këngarja Shqipnis. Poni. Qënë s'ka është e sa? Senjore! Pasë më njetë me zero në këta loj për ekipin e kuqë. A do një vëni të gjithë. Më duke që kjo do tjetë i rajë parë që një ekip të të mbyllë lojën pa e fituar asë një pikë. Tash më janë mësuar me këtë fakt. Sfida e shtonë barëj, rezultati është shumë një diferencë e madhe. Ekipi kush ka rritur të mbledhë gjësej 80 pikë. 10-0. Gold
Adis pëmunet, nuk pëmunet me rezistu. Halo, të shkru. Goldi, ka përmënu loja. Goldi nuk e di çfarë është duke mbledhur. Goldi është duke bërë një fjalë kryq. Fjalë kryq i Goldit. Që me zhidën e keni, këto përqef pishpijet e keni. Një gratis prej Goldit e kemi një fjalë kryq. Një bakshish i vogël. Pra, fitore këtë tri randët për ekipin e Kush. Kjo nga ka një